والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد بليزة دروار بسيطار جزمان دوهت تموندوهت شتا بارزوي تبرنش من التي متياشنا Parashitje në ti të jashme me atë që ka fshehë në bërësin e ti. Duhet që gjithmon të mundohet të regulloj bërësin e ti me kryusin e ti. Në mënyrë që Allah subhanu ta'ala të regulloj të jashmen e ti me kryesat e Zotit. Sepse nëse besimtari nuk e regullon të bërësin e ti, brendësin e ti, ato që ka fshehë brendësin e ti. Atëherë, kjo do tjetë shkak për dënimin e madhë për të ditën e gjykimit. Ibn Omeri transmeton se i dërguar i Zotit alayhi salatu wassalam ka thënë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, njeriu i cili do të dënohet më së shumti ditën e gjykimit, është ai person të cilin njerëzit e shihnin si njëri të mirë, ndërkohë që kërë në vetën e ti nuk ishte asë një mirësi. Elusë Allahun subhanu wa ta'ala, që të nabëj neve të kemi të barabartë, të brendshmen tonë me të jashmen tonë. Të kemi veprat tona të mira, ashtu si që mund t'jene dhe fjallet tona të mira, walhamdulillahi rabbil alamin.